Ja, es war wirklich da. Mir ist. Wir gehen mit Kohle, gehen nach mir. Më vjen Oh man, si një ditë të tjeshtë. Më vjen mirë shumë që patë mundësi të lidhemi edhe të na tregosh më shumë për vete. Unë po ju thoja edhe shikuesve është interesante mënyra se si keni mbet ju në Amerikë. Mbet, po them, po ishte nga një vizit rastësore, babaj të nda, po si ndodhi? Po, nuk ka qenë në shka që është fanë 100% e vendosënë. Masi që ka orë bovi këtë, e ka po venin, e ka po që një mund me kon një orë me ma e mirë. Edhe ashtu ka vendos që na bjen krejt familje në New York. Po ashtu e ka edhe gjithë familje në këtë. E ka letësu edhe shumë se të në vendimin e tina. Si u përshtate ti atje në moshë krejtë të re, me shkollën, me studimet, në fillim studiove për ekonomi, që ka ndodhi rrugës? Në atë fillim, si 13 vjeqarë, u fanë shumë shtirë. Shumë shtirë, jëmë rritë në Prishtinë edhe ka qenë komplet një jetë në ndryshe. Kër erdha këtë, një vend të huj, pa e ditë gjuën, pa e ditë venin, ka qenë shumë e vështirë, po se zdo adolescent, mas një kohë, adaptohesh, edhe po, fillova shkollën ekonomi, zdo sen, po pasione gjithmonë ishte atë për makina, kështë që vendosa që bëj qka të bëj, duhet të bëj diçka për makina dhe vendosa që kaj për mekanik. Po punë të tjera, qëfar loj punë të tjera ke bërë dirisa vendose për me ndjek të pasionin të ndaj makinave? Kumpunu në për restorane, kumpunu në për ofise, se edhe kumshit pjesë, kumpunu në për këtë ndërtesat kanë, gjithë ndërtese kanë sikur i thojnë dormen që vend të dera, ka punu edhe aty. Dhe më thonë, gjdo pun, gjdo sen që e bojshë, prap se prap menja të makina. Dhe ashtu edhe ndodhe, ti vendose që ta fillash një shkollë për teknologi dhe për të profilizu më andej me makina. Po sa ke vështirë me gjithë pun, një djallë pa për voj që s'kishte punu ma për para me makina? Fillimi e kohën shumë vështirë, se edhe koha në atë kohë ku diplomova ka qenë një kohë e vështirë në Amerikë, se në atë vjetë ke ku stock market ra komplet, njerës që qëqen prej punëv, nuk qëqen bol punë në servisat, edhe përthuj se ndoshta 70-80 vene këm ly punë dheri sa këmë rritë të asiguroj një vend punë. Po ka qenë shumë shtirë. Atë kujtohet makina e partë cilën e ka prunë do një klientë edhe ke pasë do një detyrë për të bësë si mekanikë? Po, si fillim, këmë fillu në Infinity, që është kërë Japan, edhe nuk jam i sigur të bashë modeli i makines, mirë po, stresi, edhe pse kisha kry shkollën, praktikën, zdo sen, stresi ishte aty se si filestar që delë për shkollë, shumë thjesht edhe mujnë më të largu, kështë që gjithmonë fokusi jam ka qenë me bo punën 100%, edhe stresi normal, nuk më jasë me përshu. Cilat prej makinave janë më të mira, kështu se ne shqiptarët jemi gogja me raklitë të tëne, dhe gjithmonë në tavolina ka prej simpatizantve të ndryshëm, disa të Audis, disa të BMWs, disa të Mercedesit, që ka mendon ti, se i njef mirë që të gjitha? Po që njef që të për mas me e kam një Lamborghini, okej. Më i thom që mundet me kohë një ndër makinat në top. A prishen ta? Edhe këta prishen. Gjdo sen, një thomë gjithë mërë dhe klientav, gjdo sen që marohet prej dorës njërit, edhe këta prishen. Po, normal, që
duhet, sa do këtë datë duhet po atë servisi për çdo vetë, gomat, çdo sen që ka hargjitët, këshnicat, çdo sen duhet më ndru, duhet më po servisi i tyne. Qëpar vlera, unë e di që si një prej këtyre që përmend tani që i ke ofër, po ke pasur edhe shumë vlera të tjera të makinave që ti kam besu njerëzit. Pra i sielin aty, apo shkon i merë ti, deri në qëpar shifre arin ato? Shumicën e këtyre klientave që janë në këtë klasë ose në këtë nivel tyne, e bëj servisin e tyne ku shkoj, ja marë kjerin, varet ose me, si thuhet, me marimonga, ose shkoj personalisht, ja marë kjerin, e bi në servis të amin. A ka shqiptar, a ke rastis në shqiptar, ndo njërin? Po, ka shumë shqiptar, fakt, ka shumë shqiptar. Kena shumë shqiptar të sukses shumë, se do mos e New York. Janë bura, apo edhe gra janë prënore të këtyre makinave? Nuk më ka rastis, Nëj gru, po besoj që se gjithmonë burë zakonisht mirët me prujën e kjerët ose të mirët me to, edhe në që se gruja e vëzit. Okej, nërsam, cili ka qenë dërri sot prishja më e kushtushme e një lojit të brendit që ti ke punun të? Më thonë, sa ka kushtu një prishje më e madhe që dërri sot ka ardhë në servisin tanë? Po, prishjet mundën me ndohë dhe se Bentley nuk sa të ka prishje të mbrenqme të maqines, nuk lejojnë të hapë maqines, sepse i kanë sekretet të tyne se si e marojnë maqinën edhe gjdo sen, shtë që vetëmja mënyrë është të apërësish komplet maqinën, e ajo mundët me shku prej 50.000 dhe 60.000-70.000 dolarë. Sa është përgjithsi, Drilion, ta kesh një makinë të tilë edhe ndoshta me ti me qefin edhe me detyrën tënde për me regulu, po mundet me ndodhë që e bënë edhe ma keqë. Dëmtohet diqka, ose prishet. Normal, gjithmonë është ajo përgjësia është, dhe me thonë, edhe për mu është një risk shumë i madhë. Po, dhe me thonë, mëndohem gjithmonë ta bëj 150%, dhe me thonë, si kualitetin, si gjithdo sen, që këto senë mos mëndohem. Dhe duke ditë që ke punë me makinat të tila, të cilat kushtojnë shumë edhe për servisim edhe për dëmet të tjera, i bie që fiton gogja mirë, a? Po normal, tash ka janë edhe shpenzimet e tila, po fitimi normal që është më ndryshe se sa kjerët e tjeshtë. Ti për vete që falloj makine ke? Ndo njën nga këto që përmende, apo këto të janë mërzitash duke i po atë? Nuk kam arrit dalo të bëj një t'il. Më ndohëm edhe tjetojmë sa pa ma thjesht. I kam edhe tri vajza, familjen, kështë që më ndohëm se ata tjenë sa ma mirë. I kena do dojdo kjerë e Gjermane që sa për mos me thonë. Okej, Drilion, të falimderit shumë, në falë që të mërëm kopri punës të ande, po ishte shumë qefë, edhe i flamurin brapa, po duket shumë mirë. Ishte knashti, gjithë mua. Si do mos në në gërbet, e kena mëllën gjithë mua. A do të vini besoj gjatë verës? Për këtë verët, ta është biznisi halo pak i ri, kështu që për fatkisisht më ka duft të shujat klasi, po besoj që tjetërën verë me kësë nërë. Okej, të roj punë të barë, falemderit edhe njerë shumë për kohën, gjithë mira, tung. Falemderit shumë, i përshëndes. Gjithashtu. Ishim me Drilionin, një djallë nga Prishtina që iku shumë i ri në moshë në Amerikë, tani bën nga këto punët që janë edhe intriguese, të vështira, me përgjithsi sigurisht, por edhe me fitime të majme. Tani do të ftoj një mysafire tjetër për këtë pjesë të dytë
për të folur mbi përjetimet e saj. Ajo është vetëm 19 vjeç dhe si duket nga një herë jeta të ballafaqon me shumë gjëra dhe ka një moment ku ndihesh komplet vetëm. Fatkeqësisht ajo kur ishte 15 vjeç humbi nënën, ndërsa pak më vonë edhe babain nga